Tani presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky është i sigurt. Presidenti Amerikan Joe Biden është gati të heqë dorë nga ai dhe Ukraina pas rënjes së rajonit të Donbasit në duart e ushtrisë ruse. Pas përplasjes së fortë me shtëpinë e bardhë që akuzon atë si fajtor për mosbesimin fillestar ndaj paralajmërimeve amerikane për pushtimin afërt rus, fshihen ndarje shumë të thella. Ndarje që kanë të bëjnë jo vetëm me vazhdimin e ndihmës ushtarake ndaj Kievit, por edhe me vetë fatet e Ukrainës. Zgjedhja për të furnizuar ushtrinë ukrainase me vetëm 4 sisteme raketore me reze të gjatë veprimi HIMARS, pavarësisht këmbulljes së Kievit për të marrë të paktën 60 të tilla, janë një shenjë qartë e skepticizmit me cilin e sherr rezultatin e luftës një pjesë e administratës amerikane. Një skepticizëm ky tashmë i theksuar nga paksimi i papritur i dërgesave të armëve perëndimore në frontet e luftës në rajonin e Luhansk, përparimi i shpejtë i rusëve në Severodonetsk dhe humbjet shumë të mëdha në radhët e forcave ukrainase, nga 100 deri 200 viktima në ditë sipas këshilltarit të presidentit Mikhailo Podolyak, tregon kotësinë e vazhdimit të furnizimit të një ushtrie e cila duket se është e paaft të mbush boshllëqet dhe të vendos në front një personel mjaftueshëm të trajnuar për përdorimin e armëve të dërguara së fundmi nga SBA. Pikërisht për këtë arsye shtëpia e bardhë do të vlerësojë mundësinë e zhvillimit të negociatave të drejtpërdrejta ose të tërthorta me Kremlinin, menjëherë pas rënies së bastioneve të fundit në Luhansk dhe Donetsk. Përballë një disfate të dukshme të Kievit në këtë luftë, SBA dhe NATO mund të pretendojnë në fund se bën gjithçka që ishte e mundur për ta shpëtuar Ukrainën. Nga ana tjetër, arritja e njërit prej objektivëve të shpallur në prag të 24 shkurtit mund ta nxisë Vladimir Putinin të pretendojë fitoren, duke pranuar nisjen e negociatave për arritjen e një armë pushimi. Arsyeja e reflektimeve të reja nga një shtëpi e bardhë e cila në muajin mars duke e vendosur për të përfituar maksimalisht nga konflikti në Ukrainë dhe për ta reduktuar sa më shumë fuqinë ushtarake ruse, ka të bëjë me skenarin e ndryshuar nga ana e Moskës. Gjatë muajit të parë të luftës, shumë shenja tregonin një Vladimir Putin në pozita të lëkundura dhe në shenjestrën e mundshme të larjes së sapeve të brendshme midis njerëzve të Kremlinit. Por sot presidenti rus duket jo vetëm në pozita të konsoliduara në krye të vendit dhe të luftës që ka nisur në Ukrainë, por edhe i gatshëm të rimarrë iniciativën duke u fokusuar këtë herë tek sulmi ndaj Odesës. Blokada e daljes në det të Ukrainës është për shumë eksponent në Kremlin. Masa e nevojshme për të mposhtur Ukrainën, për të imponuar një neutralitet të përhershëm dhe për të detyruar Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian të marrin përgjegjësinë për të në aspektin ekonomik për dekadat e ardhshme. Por perspektiva e një shahmati të Moskës mbi Odesën është padyshim e papranueshme për Washingtonin dhe NATO-n. Nëse nisja e negociatave të armpushimit pas një dështimi të ushtrisë ukrainase në Donbas mund të pranohet si diçka e pashmangshme nga opinioni publik amerikan dhe europian, dështimi për t'u kundërpërgjigjur një avancimi rus në Odesa do të dukej i papranueshëm dhe i turpshëm. Por për ta shmangur këtë poshtërim, SBA dhe Europa duhet pranojnë rrezikun e një përshkallëzimi ushtarak të frikshëm, që mund të jetë në gjendje që të na tërheqë deri edhe në një përballje të drejtpërdrejtë ushtarake me Moskën. Një perspektivë kjo e frikshme jo vetëm për Europën, por edhe për një Joe Biden të detyruar të përballet me zgjedhjet e mesit të mandatit në vjeshtë, bashkë me rrezikun e një konflikti botëror për amerikanët. Pra një perspektivë jo shumë emocionuese për një president që mbërriti në shtëpinë e bardhë me premtimin e nxjerrjes së SBA-ve nga lufta e Afganistanit që dukej e pafundme, por që tani mund të duket banale dhe thuajse e parëndësishme në lidhje me një përplasje midis dy fuqive kryesore bërthamore. Pikërisht për këtë arsye nisja sa më shpejt e negociatave pas dështimit të paralajmëruar të Ukrainës në rajonin e Donbasit mund të rezultojë nga këndvështrimi i shtëpisë së bardhë të jetë shumë i pranueshëm se sa të panjohurat e një sfide ballore mbi Odesën. Il Giornale përgatiti pamfleti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.